madre che ha fatto. Dato un orso di dal presso, mi fa un merito. Dute pas parasysh që në rastet emergjente, si që janë aksidente trafik, zjarvenjet, apo aksidentet të natyrave të tjera dhe rrezikshmërit e lartë, të parë që arrinë në vendin e ngjarjes para policisë dhe zjarfikse, gjithmonë janë punëtorët mjekësorë të ndihmës së parë. Pyetja ime për ministrin sot do ishte, ma parasysh rrezikshmërinë e lartë në punë, kur këta punëtorë do të paguen shkallën e rrezikshmërisë. Edhe sot e kësaj dite, këta punëtorë të cilë janë gjithmonë të ekspozuar ndaj rrezikut, nuk e kanë të paguar shkallën e rrezikshmërisë në punë. Prandaj kjo është pyetja konkrete, shpresoj që në tanën do ta kemi një përgjigje në shkrim prej ministrit. Po, ministrit të njëjtë, ministrit shëndetësisë, zotit Oran Ismaili, është për infermierët të cilat kanë përfunduar fakultetin e infermierisë në Kosovë dhe paguhen me koeficientin e njëjtë sikur infermierët me shkollën e mesme. Pyetja konkrete është, a do të ketë ngritje të koeficientit për këto infermierë të cilat kanë kualifikim universitar? Dhe nëse jo, cili është motivi që studentët tona ose thjesht cili është motivi për të studiuar infermierin në Kosovë në të anë për derisa këto trajtohen barabartë? Për pyetje për ministrin Ismaili, jam edhe unë i pakënaqur si të që sa është seancë. Edhe për thamë që çdo ministër që zjen seancë është kunder përcaktimit tim e qeverisë. Si të veprojmë dhe tyne, do të veshojmë së bashku, po nuk është në regull mas më ardhë ministrat në pjesën që i dedikohet atyne. U akëm thonë këta, edhe në qeveri, u akëm thonë kërë të kryetarëve të partive, të koalicionit, dhe tjetë kjo vrejtja e fundit për komitetin e ministra, të gjithë duhet më ardhë në seancë. It's one of them.